بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Gjykimi rreth haxhit. Pyetje. Cilat janë shtyllat, detyrat dhe sunetet e haxhit? Dhe cili është ndryshimi midis tyre? Përgjigje. Shtyllat e haxhit janë 4 dhe detyrat e tij janë 7, të tjerat përveç shtyllave dhe detyrave janë prej suneteve. Shtyllat e haxhit janë 4, e para ihrami, i cili është bërja e qëllimit për të filluar rritjen e haxhit. Argument hadithi, punët varen sipas qëllimit. E dyta, qëndrimi në Arafat. Argument hadithi, haxhi është qëndrimi në Arafat. E treta, tavafi i fadës. Haxhit, argument, fjala e Allahut të lartësuar dhe të bëjnë tavaf rreth shtëpisë antike. E katërta, bërja e sajit, argument hadithi, bëni sajin e haxhit xhirot midis dy kodrave, sepse Allahu ju ka bërë detyrë sajin. Dhe detyrat e haxhit janë 7. E para, të bësh qëllim në vendin e caktuar mikat. Mos ta kalosh mikatin pa bërë qëllimin për haxh. E dyta, qëndrimin në Arafat deri në Perëndim, për atë që qëndroi gjatë ditës. E treta, qëndrimin në Mina në netët 11, 12 dhe 13 për ata që nuk kanë angazhime për shpëndarjen e ujit për haxhit ose kujdesin për ata. E katërta, qëndrimin në Muzdalife deri në mes të natës, për atë që erdhi në Muzdalife para mesnatë dhe nuk është prej atyre që kujdesen për haxhit. E pesta, hedhja gurëve sipas radhës, një nga një. E gjashta, ruajtja ose qethja. E shtata, tavafi i lamtumirës. Dhe nëse haxhiu ka bërë haxh me umre, temetur ose qarin, e ka detyrë therrjen e baktis një dele, vetëm në rastin nëse është haxhiu nga banorët e Mekës, nuk e ka detyrë therrjen e deles. Argument, fjala e Allahut të lartësuar, kur të jeni jo të friksuar, ai i cili bëri umre me haxh temetur, nëse mundet, e ka detyrë therrjen e baktis. Nëse nuk ka mundësi, le të agjëroj 3 ditë në ditët e haxhit kur është në Mekë dhe 7 ditë të tjera kur të kthehet. Këto janë plot 10 ditë. Këto dispozita kanë lidhje me atë që nuk është prej banorëve të Mekës. Ndërsa punët e tjera që nuk i përmendëm, prej veprave dhe fjalëve të haxhit janë sunete, si tavafi i parë kur vjen në Mekë ose qëndrimi në natën e Arafatit në Mina, ose vendosja e rrobës së ihramit nën sjetullën e djathtë dhe zbulimin e shpatullës së djathtë bashkë me nxitimin me hapa të shkurtër në tavaf, ose puthja e gurit të zi, ose lutjet dhe dhikri, ose ngjitja në kodrën Safa dhe Merua. Dhe ndryshimi midis shtyllës dhe detyrës dhe sunetit në haxh, shtyllat në haxh nuk pranohet haxhi vetëm nëse i kryen të gjitha. Detyrat në haxh, nëse nuk kryhen, pranohet haxhi, por e ka detyrë të therrë dele si shlyerje, tek shumica e dietarëve. Suneti, nëse nuk i kryen, atëherë s'ke detyrë të shlyesh për to, Allahu e di më së miri.